Pa numër të qofshin për Allahun dhul gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e ti të pastër, qoftë e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që i ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, vazhdojmë të shoqërohemi me temën që ka të bën me pengesat e thirrjes, e që jemi duke folë rreth pengesës e cila ka të bën me paragjykimin, e që kemi thonë se vërtet është një prej pengesave të rënda në rrugën e thirrjes, e në të cilën nuk ish dasht me ra asë një musliman e muslimane, e mos të flasim kër është fjala për thirrsin apo thirrsen. Ja se pas ka mundësi nga pa kujdesi edhe kjo me nëndodhë, edhe prandaj edhe jemi duke folë rrëth kësaj pengese, jemi duke folë konkretisht rrëth aspektit të manifestimit, se si manifestohet, paragjykimi pra, dyshimet me i qujt, iluzionet, supozimet, edhe në aspektin e thirrjes apo në mesin e thirrësve dhe thirrësve në përgjithësi. Kemi folë për disa mënyra të manifestimit të paragjykimit, e që e fundit në ka qenë, kur kemi thanë se vërtet ata të cilët eventualisht i ajapin hakun angazhimit në jetë, aspektit të profesionit, aspektit të biznesit e kështu me radhë, edhe paragjykus e dim se si, me një fjalë flasin për të tillët dhe fillojnë me i paragjykus se këta e kanë harru botën e arshme. Ndërsa sot, do të vazhdojmë me të kundër të neksaj së pari, pika tjetër është që po ashtu hasim në ata të cilët e përsosin me e qujt, e përkryn aspektin e ibadeteve. Janë tepër të kujdesshëm, janë mashkur pra, tepër të vëmendshëm në kryerjen e ibadeteve, qoftë në aspektin e namazit, qoftë në aspektin e agjerimit, e zeqatit, e haxhit, leximit Kur'anit, dhikrit, duas, janë tepër të kujdesshëm edhe janë mashkur të vazhdueshëm edhe mundohen maksimalisht pra me ia dhon hakun ibadetit. Tash, përkundër pikës së kalueshme, paragjykuesi çka bën? Në këtë rast paragjykuesi thotë se i këtili e kalon dynjan. I këtili është shëndru në murgë, është shëndru në kalogjerë, që thomi ne. është duke u marrë vetëm me botën e arshme. është tërhjek, e kalon këtë dynja. Gjera këto cilat, pra, hypset vrava, që thotë populli ynë. Nëse eventualisht ja jep hakun dynjas, por nuk e lën mangu edhe ahiretin edhe botën e arshme. Aja paragjykues kanë më të paragjyku me njëherë dhe kanë më të akuzu se je dhonë vetëm mas dynjas. Tani kur të shofin se je i përpikt edhe je i kujdeshëm në ibadetën, në namaz e kështu me radhë, edhe pse nuk i lenë edhe tjerat mangu, vjen paragjykimi tjetër. Fillojnë pra me të akuzu se ti me një fjalë je shëndru në murgë e kështu me radhë, gjëra këto të cilat për fat të kesh pra shejtani e bën të veten, edhe po them, asë rasti i parë e asë i dyti nuk kanë pra të drejtë, pse e lejojnë veten me radhë në këte. Qështja tjetër e mënyrës e manifestimit të paragjykimit është kur vërtet ne porositemi me qenë prej atyre që të jemi të kujdesshëm ndaj jetës kur ajo kërkohet që neve të kemi kujdes edhe të jemi të vëmendshëm edhe të çmojmë jetën, por edhe të jemi ata të cilët nuk i pritojmë i vdekjes në momentin kur ajo kërkohet edhe kur vërtet ajo duhet çmuar si vdekje. E që në esencë na e dim se vërtet këtu edhe qëndron pak a shumë edhe problemi të një masë jo e vogël, ndoshta nga një herë edhe me problemet e ndryshme që po sprovohemi ne në kohra edhe këto bashkohore, tonë jemi dëshmitarë që ndoshta problemin po e kemë që nuk po dim me vlerësu jetën edhe atë që të angazhohemi në aspektin e jetës edhe ato që i kërkon jeta në këtë botë, kur jemi në gjendje që vërtet kërkohet ne ta jetojmë jetën, që ta çmojmë atë, ta vlerësojmë, sepse vërtet është e çmueshme. Edhe prandaj vërtet, kur jemi në gjendje paqe, kur jemi në gjendje qetësie, është e udhës me ditë se në këto gjendje dhe raste, ibadeti duhet, mos na mungon, por edhe ibadeti i punës, e i angazhimit, e leximit, e studimit, e marrjes pra dhe angazhimit në jetë, gjallëria në përgjithësi, dinamika. Por edhe shka në këtë moment, domthonë edhe kur është çështja e vdekjes, kur jemi në gjendje çfarë kemi qenë, ndoshta para 16 vjetëve, kur do hëtë ma shkurt, dushmanin e kemi pasë, para vetës, kur është kërku, dhe thotë që të roket pushka, nuk ka më këtu dilemë. Do e ditë dhe në atë moment, nuk është e udhës në jena, do të ulmi tash me lezu, tash duhet studiojmi.
Tash duhet flasim për paqen për kështu me radhë. Po, paqa në aspektin e afatgjatë, gjithë shqyshkja synohet, por vërtet, kur pushka e ka vendin atëherë, duhet vërtet ajo të vepran, edhe duhet mos t'i friksohëm jasaj. Pra, në këto momente e dymë se, para gjykusi, kur të shef se vërtet, je duke e shmungu ma shkurt të hëtë jetën, je duke ja dhonë hakun jetës, aj në këto momente thëtë kë ma shkurt është mbyllë edhe vesh për interesën prapë, gjajshë me atë panë ma herët që kemi folë, po jo aspekti i dynjas, friksohet prej luftës, friksohet prej dhekës këtu me radhë. Ndërsa në momentin kur të shefseve që është momenti edhe ti e dinë se po në ato momente duhet vërtet përgjigjë, thirjes, edhe e rogë pushkën, pse duhet me e rogë pushkën, pse në u ka dashtë në momente dhe jëtë pakta në historinë tonë, edhe si ymet, po edhe si kom. Pra, ne e dinë hëtë se në këto momente, a i fillon në thotë që, këta po e shkatrojnë vetën, këta ja kanë këty pushkën ati që s'kanë shansë, a e dimë se s'hashtë ma i fort, e s'ha kështu gjëra këto cilat, a para gjykus kështu veprojnë, qoftë në paqe, qoftë hëtë në gjendje lufte, asë një herë s'ju bjen tamon, gjithmonë jon e kundërta e asaj që kërkohet. Dhe prandaj, vërtet të tillët, pra, gjithmonë janë njerëz fatalista, janë njerëz të cilët vetëm mirën pra me paragjykimin, vetëm mirën me aspektin e supozimeve, dyshimeve, gjëra këto të cilat, në esenc, pra, është e udhës që vërtet mos ta lejojmë veten, sidomos ne si thirrës edhe thirrëse, po them, me ra në këto paragjykime e iluzione të cilat për fat të keq ndoshta shejtani po e bën veten nganjëherë, e që po them me këto unë po duam të përfundoj me kaç mënyra të manifestimit, edhe pse ka edhe mënyra të tjera të manifestimit të, domthon, paragjykimit se çysh ai pra shprehet. Pra, më shkurt, si përfundim i mënyrave dohet të paragjykimit apo mënyrave të manifestimit të saj, kisha me thonë në fund se Islami, pra vëllezër dhe motra, e ndalon paragjykimin ndaj Allahu Xhelashanuhu, ndaj pejgamberit alayhis salam, ndaj besimtarve të cilët janë praktikues, ndaj besimtarve të cilët janë të vëmendshëm edhe në momentet kur eventualisht ata nuk janë në gjendje me qenë krejt në nivel ndoshta të ibadetit, të angazhimit e kështu me radhë, e të cilat nga njëherë jonë pjesë e njeriut, jemi të mangë, kemi lëshime, kemi gabime, por jonë momentin e parë që ne e shohim vllahun tonë, motrën tonë, se bën një gabim, bën një mëkat, me njëherë ne fillojmë me paragjykime, e me akuza, me gjera këto. Por në tjetën kohë, edhe në momentin kur ne e shohim që ai ka bën do një lëshim, do një gabim, jo veç në mos kryrët e i badeteve si duhet, por edhe kur fjale edhe të lëshimet, të gabimet, të haramet, të kështu me radhë, po edhe në këto momente nuk është e udhës edhe nuk është roli jonë që me një herë me ilshu e shigjetat ndaj vllaut apo motrës tonë, për kundrazi, po nasihati apo këshila e ka vendin e vetë gjithmonë, e dinun nësiha, sa herë i kemi kujtu vetit edhe juve, atë që Allah, pejgamberi sa më nga ka porosit, se dini feja është nasihat, është këshilë. Është me e këshilu njëri tjetërin, asë një të keqen nuk ka, obligime kemi ma dje, është e udhës që gjithmonë me pos parasyshe dhe mos me nguru, me e këshilu njëri tjetërin me kushtet e këshilës që kemi thonë. Me e këshilu vërtet, por jo me ofendu, jo me rëndu para të tjerëve. E, nëse veprojmë kështu po, e ka vendin e vetë këshila, por jo para gjykimi, jo të folurit me tjetërin, se qa po bon kjo e kështu e gjana këto, e që të dhe në internet e gjera këto cilat për fat të kesh, nuk i kemi të pak të sëtë. Për atë edhe sa prej porosive, sa i kemi prej ajeteve, haditheve, në të cilat Allahu, pejgamberi sa në ndalojnë repsisht nga paragjykimi, nga dyshimi, iluzioni, supozimit e kështu me radhë, për atë edhe Allahu Xhelashanu thot, inna në dhanne la jugni minel haqqi shej'a. Vërtet, pra, paragjykimi, supozimi, nuk bën kur farpune parat vërtetës. E vërteta është e qartë, ajo duhet të mbrohet, ajo na te duhet të hecim ne, jo të mirëmi pra me paragjykime, kështu më radhë, Yunus ajeti 36, po ashtu Allah thot, ja ju helledhine amenu, i qëteni bu këthiren minë dhënë, inë ba'da dhënë një ithmë, ojo të cilit keni besu, largohunin nga paragjykimet, nga iluzionet, nga supozimet, largohunin nga dyshimet, sepse vërtet disa prej dyshimet janë më katë i qartë, është gjëna. I jakum o dhanë, fa inë në dhanë e ek dhe pul hadith, thëtë pejgamberi al-Islam, thënje madhështore, ja u tërjek vrejtjen nga paragjykimi, nga dhatë supozimet, sepse paragjykimi, thëtë, është të folurit më të rajshëm. Po, e qunë si i folur, edhe pse, në sensë në edhim se paragjykimi ka të bënë me të branqën tonë, por ja se edhe ajo e mbranqëve ajo në po dika me folë, që ajo pa folë me vetë vetën, njëherë njeri unë nuk e qëtë asë në mosë, sparja i fletë në brendësinë e vetë. Po që kjo i folur, po hëtë pejgamberi sa në dine se që kjo është folurit më të rajshëm,
Prandaj mos e lejoni veten me ranë të. Hadith sahih që transmetohet te Buhariu, te Muslimi dhe te Abu Davudi. Gjeshu me këtë hadithi kutsi që Allahu xhaleshanu tash po thot për veten e tij. Thot ene inda dhanni abdi bi. Thot un jam te supozimi, te mendimi, te qëndrimi i robit tim për mu. Me një fjalë, un do të jem i atill çfarë ti më ndon mu. Çfarë ti mu, ha, me llogarit. Ndash me në marë, ndash me në mrapsht. Ndash me nëse Allah e su më fale, kam më dënu e kam më qunë gjehne me këtete. Nëse e kërkon këte dhe ti vetëm e këte je. Atëherë po dje se, po ndjetin ko, nëse ti thuj, Allah është fals. Allah është Gafurur Rahim. Është i mëshirëshëm, është gjithë mëshirëshëm. është fales. Unë nuk dyshoj në falin e Allah xhaleshanuhu. Nëse pra ti e gjen veten në mes të shpresës edhe aspektit të frikës apo dros. Nëse ti vepron në jetën tonë me tënde me këta dy kanar, e që është pra ajo që gjithmonë me jetun mes të frikës, dros edhe shpresës, atëherë do ta gjesh mirë në shpëtimin. Por jo vetëm njërën. Sepse kur i ke të dyat, keme qenë ai mesatari, keme ndjek rrugën e mesit, keme qenë ai që kur nuk e humbë shpresën tek falja e Allahut xhaleshanu. Por në jetën kohë nuk do t'ja bësh rrafsh lëshimet. A, nuk ja bën rafsh vetes, lëshimet e, gjunohet e, gabimet e, por ti pendohesh automatikisht, nuk e lehen veten me qeni vazhdushum, por asnjëri prej nesh nuk mbesim pa bërë gjunohet, por mundemi mos me qeni të vazhdushum, mundemi mos me qeni këmbullës në to, kthehemi shpejt, kërkojmë falje prej Allahu xhaleshanuhu, edhe i përmisojmë ato me veri prat mira, për atë edhe pejgamberi sa në hadithin tjetër. Porositë thot la yamutun ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi taala. Thot mos ti ndodh kujt nga ajo që të vdes, ta nxen vdekja posse e ka përmisur mendimin e vet ndaj Allahu xhaleshanuhu. Jo, ndashtë ta një kohë gjatë, më ka vesh këmë mendu e, vesh këmë mendu se, a, vesh denim, kam, presë, Allah o këmë më denu, këmë më bëhë këte, ashtë, mundet në një herë, ndashtë ta njerë me radhen këtë sprovë, mos ti ndodhë me mbetë këtë gjendje, po, pega mirë sonë. Mos e lejoni vetën, hatë, mos e lejoni vetën, pa e përjetu momentin asaj që të mendoni marë dhe mirë për Allahun xhaleshanuhu. Mos ti unxen vdekja, posse e keni përmisu, pra, mendimin e ju për Allahun xhaleshanuhu. Për atë, kura fjala e kësaj ndoshta dhe besaj kemi pa dhe këtë dit, madje edhe ateisti më i njohër në botë që ka ekzistuar në këtë kohë, që ende është gjallë. Ateisti më i njohër si emër, fizikanti më i njohër, sot shkencëtari më i njohër botëror që ka qenë anglezi Stephen Hawking, besaj se dje patëm rast edhe me lezu se pas sa viteve, decenjeve që ka thirë në ateizm e në mos besim, tani du në thërë pas ka thasë zotë. Edhe kjo e përmisaj, edhe është në rrugë, inshallah dhe Zoti edhe shkon deri në fund në këtë përmisim pra të ti. Po në këtë aspekt, pejgamberi sa neve nga të rekejtë dhe rekejtë dhe thotë, wa ra'aytu rajulan min ummati qa'iman ala shafir jahannam yar'adu kama tar'adu as-sa'fatu fi yawmin 'asifin faja'ahu raja'u fi Allah fastanqadhahu min dhalika wa madha. Thotë pejgamberi për shumë dhe ditën e gjykimit, për shumë njerëzit, se çfarë ndodh me ata të cilët janë gjendet lije, xhehenem lije, kështu me radhë dënimet që kanë presin si e presin. Thot edhe e pashtë atë një njeri prej umetit tim. Thot i cili ishte buz gjehenemit, buz ramjes në gjehenem. Thot edhe i cili dridhej, thot, si kur se fleta e do mën hurmes, e cila dridhej kur është një kosha, me shujtë ashtu një frymë madhe, një zerzele madhe, ashtu dridhej, thot, e pashtë një prej rëbve, prej muslimat, me një fjallë prej njerëzve të umetit tim, i cili dridhej, thot, edhe ishte duke ranë gremin në gjehenem, por thot, i erdhi ati shpresa që e kishte pas, mendimi i mirë që ka pas për Allahun xhaleshan. Ju kujtu kjo me mendu në momentin më të rëndë. Edhe aty kësë ka humbë shpresë tek Allah. Thotë edhe, po sa i erdhi kjo shpresë që e kishte në Allahun xhaleshan, kjo thotë e bëri që Allahu xhaleshan ta shpëton. Edhe prandaj edhe kaloi thotë me një fjalë, edhe dul në pjesën e shpëtimit që është aspekti i xhennetit inshallah. Elus Allahun xhaleshan të thon prap të na përmisën nga paragjykimet e iluzionet e supozimet e këto cilat për fatë të keshë, pra po them, nuk po jenë të pakta dhe në mesin tonë. Në bon për atyre që vërtet pra, mos të jemi paragjykus, por të njëjtën kohë për ato lëshime e gabime eventuale që i shohën të glezit tonë, të bëjmë i dua për ta. Mos të i harrojmë në lutje tona,
por në njëjtën kohë edhe t'i këshilloj me të mirë, edhe duke mos i ofenduar, duke mos i lënduar. Elus Allahu xhaleshanu që vërtet na bëj të gjithëve ata të cilët këshillojnë edhe këshillohen në të njëjtën kohë. E qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.